Mirë mroma dhe ju përshëndet King Rasim, njeri ma i miri, ma i jeshmi, ma i omli i TikTokut. Ju paralajmëroj që baba, Rasim Baba, e bën sonte darkën për veti. Ata që doni marrë pjesë e këtij emisioni me kon, mirë se vini. Ju falenderoj të tonëve nga zemra. Sa vit tonë kusha zemrën. I love you, brother. Vielen Dank, sa vit. Ata që keni mundësi, me nej fjalë të mirë, falënderoj shumë. Edhe kam një pyetje për këtë publikun. A keni asi kapush që kështu të kohorëve që i bojnë kohorë, mos të zhyti dhe flokë tjera, ik besës du me lu, ik se i vëcëri e për, ik. Kujtë sot se vetë. Për ata e falënderoj të tove nga zemra, kush do një marrë me këshyr babën, ku bli lëmë katolit, që që do një lëmë katolit, unë e kam. Ata u kësha zemrë, bravo, babash. I love you. A vajile ma qënë. Ma qënë. Shku ma numër telefon, ku me tire privat, ku me ta, ose s'di e blej dikon. E po kam që pak me po humor për publik, apo thënë. A ki dhe i tesh kështu të mira që ju thojnë aty të gota. Pas kë restorant, ca këllon babash. Qomi, e kam njet mu këthynu zotit, ju shumë një sot dëni, unë e kam njet mi blije senet e këtyne të kohorve, pa sharët, të kisha po të që. Eh, u bota o zamë. Gani, për të për i me, për të kisha pos dikon, mosafir, bili, me bo buk për i me, kështu për to, me thonë unë që gruja, me apru një sokto, ose një vajn. Unë e mos pije. Po nuk gojle kom që gruja pin, do t'ja marrë qefin grus tam, po gruja, me ja qitë vajnën. Bo, faleminderit shumë sa me t'rujt zoti. E për ata, jam shumë i lumtur, edhe shumë i knasht, për shkak se po bon këtë gjë ditë që alkoholin kena ndërpre. E falënderojna Zotin që Allahi na ka ndihmuar. Shumë të fort, shumë i fort isha kon, edhe s'ka kush që më del për para. Kjo është e vërteta. Sonte të bëj një lam katlet, e bona pak salat. Pa di qa po vajtoj, veç të kisha post dikën të mirë këtu. Pe din ju për para dhe për masë, që bili mirë kërsit ka njerë. Pe din qa po të më thonë, mos kallëzoni. Kjo është e vërteta! I love you! Që që kjo moca zesimi të njëra, shuj. Lica në karë, kjena. Jemi edhe Facebook. Jemi edhe Facebook. Para që mi, ju parareve, me Lizën jem veç shok. Do me thonë që nuk kemi kur gjë mo një me njënë me tjetrin, po e kena një respekt ndaj njëri tjetrit. Sot do të zgot kjo, deri që unë të kom dikon nga të veti, ose kjo të gjon dikon, që po di unë, pse as kjo është aspret. Mirë mbroma dhe mirë se erdhe. Mirë mbroma. Mirë mbroma, të përshëndeti, të përshëndet bosi King Rasim. Oh, bravo. Mirë mbroma dhe mirë se erdhe, jam ekstra jam vesh për shkak se jam të lyp një nuse, edhe për ata e hiti këto me më kallzu, cila bën për mu, cila s'bën. Po mos më thuri një njohë që shtu si ti pa morit kurt. Emisioni është, unë sonte do të gatuj, edhe të të kqyrëm cila grup po vje sonte me hongër bukë. Qa kështë bo me të lëmë për ime, a kështë mujtë me të zgjidh dikon me thonë, po, unë e ja lejoj Rasimit, a ose jemi për ime të bojt? Ma që i lojvin, ose jemi të bojt. Po, bo Semi. Salam alaikum. Jam të lu me Semi, bobën, bukë në dorë. Ju kisha lutë, keq Semi bënë follow poshtë zotit. Hajde. Di ayaw niya akong kalaban. Sabi pa rin sa. Kejt bashkë lajshire, lajshire me Semi, lajshire. Lajshire e hunë kësha zemën. Power tap team, power tap team. Lajshire, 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 lajshire. Lajshire, lajshire, lajshire. Lajshire, të tonë, lajshire. Lajshire. I love you. Lajshire, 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 lajshire. Për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy. Kush ka mundësi kejt bashkë për dy. Për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, të tonë bashkë, të tonë bashkë, për dy. Për dy, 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 kush ka mundësi kejt bashkë. Mal zwei, mal zwei, mal zwei. Mal zwei, mal zwei, mal zwei, mal zwei, mal zwei. Për dy, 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 për dy. Për dy, ju shka lutë të tonë kejt bashkë. Mal zwei, mal zwei, mal zwei, për dy. Okay, share the live team, share the live, share the live. Share the live team. Për dy, kush është këtu kejt bashkë, ju shka lutë të tonë kejt bashkë. Like share, like share, like share. Duhet të mshirë se me simi, gjene. Se që bëj. Ju shka lutë të tonë kejt bashkë, like share, like share, like.